Gjela bre uza bre, mu uza bre, mosh mu Abdurrahmani bije. Nuk munem bre, tha i zaif jem suni qindroj kallopit, a vetu të dëftoj u cëllon ku tej. Vërtet tha Gjelo i zaif tje. E bindi kjet, u kthej, u gret Hamit Aliu. Mo bre Gjelo mosh mo, po mo nuk më don që rrejmë bashkë parlament gjumi na zije neve të dyve për njëherë, sa dujemi ne, a mosh mo, nuk mundem tha hec ku ta e qofse ti kallopi nuk i qindrohet kolla, janë nevzati ishte i shnosh, ja kush tjetër s'un i qindroj, unë i zaif jem, nuk bëhet, dul për jashtë, mi ka orë te katër qirë e më lodhën, bie njani, Hut me shpeja e kjetë e qatë, e këthën, mazalla e mazalla, e ta shtej, në mëgjes ta gje ka flet, ka thonë, që shiko që në tej, ne dhe trashim të, ne dhe ta bëjmë si komunizëm, i prenonjim kështu si të zaif, e kur dilnjin moa, kërthizën e bënjin, si të shky topi mikrofonit këto. Mos ja ki gajlen, apotekat i kimi plot me hapa, Injekcije, shurope, mos ki gajle, e ne, e ka nesën. Po për ky Arbër Xhaferrin e ky Mendu Thaçi, ky për rëfet për drugar t'i maj, se ka mjekër si këta të VMRO-as. A për ke bihem një kanë probleme në nuk e dun, se një palë i thonë Taçi, se nuk e kanë germën thë, një palë i thonë Saçi, një palë gjakoj i thonë Hitachi, e bujnë prezime Japoni. Qesh një gjak, qesh një, hajde bir dhe bir. E në i grati të ashte, ky ka marrë gjymës bajraku, e gjymës bajraku. Po që shumë ma keqja bre gjak se njerëzit i kanë shashtejs. Të dalim pi kësaj pune, buhet që buat, e u dan ata mjuët, ata mjuët. Konok, ko, konok miq, konok katunar. Kthe, ko, ktheu atje, as nasej. Këta votuin, ata votuin. Dil gazetar pi ma tuët, hën gazetar na tuët. A mo një arabi, pi atë masane thonë se ja Allah u dha bjeri Nevzati u zgjodh kryetar neri. Që u zgjodh kryetar neri? Kryetar neri gjako u zgjodh sa i bon të njerë. E këshin dake kopat, hop baj pi mat kono kopa, që në atë kono kopa. Që ke e kësheu, bjerë pi ke e kësheu, shteu njerëzve të lajnë durët, ata të KSBE-s, këta të Partejs Demokratike Shqipnes, ata të Brahim Rugovës pi për sepre, pa jo neshëm bre, nuk osha, thanë kjetë kryetar neri ta ve. Kryetar neri, Nevzati, masa, ne, masa ti shofin në një huq, ju tha se huqa ka erë të fali gjinofet. Unë kështë thonë se huqa ka vot atë pos matra shofi a gjinujnë a nuk a gjinujnë. A kanë qenë liftar a jo? E ne të, të froj të dy palëve që nuk janë mërë me menën me kocë oku. Ke që ke, par, jo parlamenti, aty asaj shpajes Tetovës prosperitetit dingës që thoni ke dinga, me hej, i kishte stërkat të dy palët. Po, sa do nefi nuk dim. Qka që kështë një thonë në përkjet? Atë të që masani dalim pim, se u ka, i, në në mo gjithë, jo televizia, jo radioni, jo bam ko, jo bam atje, e këta tonit, ho Uskana, ho Kërshova, ho Shkopi, mos u qajmë këtë, qashto që punë e kongresit. E masane kishit a qenë një si pas rezultateve të anketën në Serbi 48% të anketorëve një dhëmëshmëri, kështë një thonë në nostalgji që i thoni ju për këtë kohën e tituizmit. Ata njerë u krejtën tha një e shizim bivorri janë në buem. Masa ne ta shtek kur thatë ju pare se kohë e re, bi zakon të re, janë këthej e thonë ne Titos ne bile majra me vludat i kënujmë se që vjetë. Tituizmi që i tha. Ka kajde, ka dasha më e sa i Zagrebin e Lakaton, Beligradin e boni metropol, ma ti bojnë me vlut, gjako. Ironia që do të vrasi Rushdin, së nuk vërë të vra me Irakun, ta shtej u kthehet njerëzve vetë. E në që kësaj, që këtë i kështë një thonë. E ma në fund të kjo struktura e punësomve entin republikan statistikës i registrimit popullsisë në Makedonej pim 115 prillit kur dalin zuqt, kur si u kim pulat, dhe me që ne ma të shtruami. E ta shtej që ako, Këta kanë vo njerëz që shkruajnë njerëz sa janë shto, sa janë pa kohë, 192 në këtë në ta vese pune. Pi gjithë tyne punësove janë Bash një shqype, 185 Magedon, 5 sërb, një bullgar, një shqiptar, haj është, haj nuk është. Po merë, ne 20 më qinë me një dalim, po me pas punësov, si i kështë thonë të këti mua bjetë, atë dalim 40, sa i mja që e 45, dhe shefemi. Dhe një, ata zësh njifen, si thonë, pranverë, në për në Evropa thotë që ne të njifemi në pranverë. Që të sen natar nuk kish një pas, që natarit unë kështë thonë që i zotni Ilmiu, sa do llafet mera, ai llafi ishte që këta vetëm një sen kimi shumë e morrim një gjo vreke vreke anglisht një jetë gratit. Një shkruan flaka që Bill Clinton jo është pikline o shqiptar, Bushin shqiptar, di shumë mëjës, se ajo më rëndësë se e përmeni Ilmi Veliu këtë Laznit Milladunov e ka qenë pi një katonit Labunesh të Strugës e gjo kanë qenë ata gjemë të Muadinit. Milladinov, Milladinovi, po jo po Muadin. Buhet nuk dihet, ajo punë e moçme ka qenë, a, ku ta dish, masaneja që këta, punëtorët Makidon bre bujnë grivurie, shtrajk, nuk hanë buk. U mëson ta shtëpia dem demashi gjithë. Qysh nuk ka i kënash në sen lje bukën, ama su që ndrojnë gjatë, një ditë dy e në bukat në gjepë të në fëtën, gopen. Ta shte ky Ministeri i Politikës Sociale i la Sadriu ka bua bel, bin manastaj e kështë vot. Kështë thënë është gjem ha. Do hani bukë se unë do të shkruj një vit të zije se ne do thomë se këta njerëz janë fundamentalist, demek, demek që e kanë merak fe, nuk u intereson për kobin, E ma merë, ma të fkat një agjinemit se ka nëth muj Ramazan, kini merak të agjinoni e për një zvenin ponë. Po, në që se kanë dëshnirë, në të agjinojnë. Që të sen, nuk që thonë, është një llaft ma shumë.